Parashikimi i motit sot dhe në fundjavë. Nga dishulli balkanik do të ndikohet nga masat e ajrit të paqëndrueshme veri perëndimore, të cilat do të influencojnë mot relativisht të paqëndrueshëm në gjithë territorin e Shqipërisë. Moti për ditën e sotme do të jetë i alternuar me kthjellime dhe vranësira, të cilat do të shtohen duke sjellë rreshje shiu në zonën veriore veri perëndimore. Temperaturat e mëngjesit parashikohen të lëvizin 22 dhe 29 gradë Celsius. E shtuna do të jetë mot me shi, ku temperaturat do të sillen nga 22 deri në 26 gradë Celsius. Edhe dita e diel parashikohet të jetë me shi, temperaturat pritet të lëvizin prej 20 deri 26 gradë Celsius. Pra kjo fundja